Përshëndetje fëmijë, takohemi në lëndën e matematikës. Tema për sot është peshojmë përbërësit e kekut. Rezultatet e të nxënit për këtë temë janë: dallon masën e një trupi, krahason masën e dy trupave duke përdorur njësi të njëjtë ajo standarde dhe standarde, shkruaj recetat të ndryshme duke përdorur masat në kilogram dhe gram. Për të gjetur masën e një trupi ne e peshojmë atë. Në figurë janë disa lloje të ndryshme të peshoreve. Njësia e matjes së masave të trupave është kilogrami dhe grami. 1 kilogram është e barabartë me 1000 gram. Shikoni me kujdes figurat. Kush është më i rëndë në çiftet e figurave? Një shembull. Balena është më i rëndë se peshku. Çekani është më i rëndë se gozhda. Lopa është më i rëndë se lepuri. Kështu do të vazhdoni dhe ju me të gjitha çiftet e figurave, duke krahasuar me sy objektet se kush është më i rëndë dhe kush është më i lehtë. Në faqen 138 të librit ju do të shikoni se si kemi peshuar disa sende të ndryshme me njësi jo standarde. Mësuesa në ekran ka nxjerrë disa figura ku pesha e tyre është gjetur me njësi jo standarde. Por për të gjetur peshën reale të trupave, ne përdorim peshore. Dhe masën e tyre ne e shprehim në kilogram dhe gram. Njësia e matjes së peshës është kilogrami dhe grami. Dhe thamë që 1 kilogram është e barabartë me 1000 gram. Në ekran unë kam gjetur peshën e disa frutave dhe perimeve. Për shembull, një ananas është i barabartë me 900 gram. Disa karota janë të barabarta me 450 gram. Ju do t'i shikoni të gjitha figurat dhe do t'i gjeni peshën e tyre. Kështu do të bëni dhe në libër. Do të plotësoni me kujdes të gjitha shembujt si pas shpjegimit që bëri mësuesja. Recepta e kekut të gjyshes. Ne sot do të mësojmë për njësin e matjes së peshës. Në mësimin më përpara, ne mësuam për njësinë e matjes së lëngjeve. Mësuam që lëngjet ne i hedhim në enë të shkallëzuara dhe shkallëzimi të ndon se sa është vëllimi i tyre. Njësia e matjes së lëngjeve thamë që është litri dhe mililitri. Ju do të shikoni të kleta. Mësuese ka përgatitur njësia e matjes së peshës është kilogrami dhe grami. 1 kg është e barabart me 1000 gram. Në libër, ju keni recetën e kekut të gjyshes, që fillon me 1 kokë vez, 100 gram miell, 100 gram gjalp dhe 100 gram sheqer. Në qoftë se ne do të dyfishojmë sasinë e përbërësve, atëherë, receta do të ketë këto ingredient. 2 vez, 200 gram miell, 100 gram gjalp dhe 200 gram sheqer. Në qoftë të se ne do të pesfishojmë sasin e përbërësve, atëherë, receta do të bëhet 5 vez, 500 gram miell, 500 gram gjalp dhe 500 gram sheqer. Kështu do të veproni dhe ju në libër në faqen 120 dhe 121. Do të shkruani receta e kekut sipas përmasave të tyre. Për ta thjeshtuar pak mësimin, mësuesja ka gjetur një recetë gatimi kek me mor. Dhe së bashku me ju do të peshojmë të gjithë përbërësit e kekut që unë kam sjellur. Për këtë recetë ne na duhet 700 gram mor. Peshoni në fillim morët. Mësuesja para se ti bënte gati, kangari ka pastruar. Shikojmë në ekranin e peshores 715 gram. Mësuesja do ta presë dhe pak mollën që të japi sasin e duhur. 700 gram mollë. Vazhdojmë me 3 kokra vezë. Në pjatë kam 3 kokra vezë. 70 gram gjalp. Shikoni në ekranin e peshores njësia e peshës 70 gram gjalp. Vazhdojmë. 300 gram miell për ëmbëlsira. Shikoni në ekran, tregon 300
gram. Vazhdo. 200 gram sheqer. Shkojmë në ekran, 200 gram. 100 ml qumësht. Ato që farë mësuesi ja u tha, që për të matur vëllimin e lëngjeve, ne i hedhim në enë të shkallëzuar. Unë kam hedhur 100 ml qumësht. Një bustin për pjekje, për ëmbëlsira, dhe lëngu i një limoni. Kështu do të veproni dhe ju. Si dhe të shtëpije, ju do të gjeni një recept gatimi së bashku me mami, do të shkruani receptën e gatimit që ju do të bëni. Më prindit do të filmoni gjatë të përgatitjes së ëmbëlsirës dhe në fund do të më dërgoni foto të ëmbëlsirës. Në që se do të ishi në klasë, mësuesja do të thoshte që do të shijoni së bashku ëmbëlsirën që ju do të gatuani. Edhe mësuesja do të dërgoj video dhe foto të ëmbëlsirës së përgatitur. Kalofshi bukur! Ja dhe kekë me mollë përfundoi, ju bëftë mirë!